Rumania po vendos sistemet e saj të mbrojtjes ajrore më në afërsi të fshatrave që shtrihen pranë lumit Danub. Nga ana tjetër, e të cilit dronët rus kanë goditur objekte të magazinimit të drithrave në territor Ukrainas, si dhe po shton numrin e patrullimeve në atë zonë. Këto masa, së bashku me dislokimin e 4 avionëve të tjerë luftarak F-16, si dhe zgjerimin e një zone ndalim fluturimi, tregojnë shqetësimin në rritje të Rumanis, por edhe NATO-s ku ajo bën pjesë, se lufta në Ukrainë mund të shtrihet në territor rumun. Zëdhënësi i Ministrisë Rumune të Mbrojtjes Konstantin Spinu u shprehur ndërkohë se nuk ka ndonjë tregues që Rusia mund të shënjestrojë Rumaninë, por natyra e sulmeve në territorin e Ukrainës e kanë bërë virtualisht të pamundur parandalimin e cënimit të territorit rumun. Raportohet gjithashtu se ushtria rumune ka ngritur gjithashtu edhe dy vendstrehime kundër bombardimeve në një fshat që ndodhet disa qindra metra larg qytetit ukrainas të Izmailit.